Këto pamje rrëzojnë Ramën. Ish-deputetja nxjerr videon alarmante që po përhap panik. Ish-deputetja e Partisë Demokratike Rula Pampuri ka publikuar pamje nga spitali infektiv, ku si pasaj më shumë se 10 ambulanca qëndrojnë në pritje të lirimit të një shtrati. Ja dhe postimi plot. Edhe sot pacientët dhe familjarët e tyre u përballën me radhët e të zgjatura në pritje të lirimit të një shtrati tek COVID-1. Mbi 10 ambulanca në pritje janë fotografi e dështimit Edi Ramës me pandeminë. Në vend që të bëj diçka për të lehtësuar qytetarët, Edi Rama ka nisur të sulmoj mjekët që dëshmojnë të vërtetën se spitalet janë të tejmbushura. Sot çdo mjek dhe punonjës i shëndetësis ndihet i fyer, i braktisur dhe i ndinjuar nga sulmi pa drejt që Edi Rama u ka bërë dy mjekve të shkëlqyer, Arjan Mezini dhe Gen Sulçebe. Sjellja e tij me mjekët që përballen direkt me virusin meriton përbuzje. E vërteta e pohuar prej tyre nuk fshihet dot nga propaganda e Edi Ramës, i cili i do mjekët pa zë dhe pa kurajo për të folur. E vërteta që pohojnë mjekët është se pacientët infektuar me COVID-19 duhet të presin jashtë në ambulanca që të lirohet një shtrat dhe të futen ata. E vërteta që mjekët pohojnë është se qytetarët duhet të presin 10 ditë për një tampon. E vërteta që mjekët pohojnë është se qytetarët që kurohen në shtëpi shpenzojnë shumë para, pasi qeveria e dështuar nuk rimpulson asgjë. Edi Rama mund të fyej, shaj, mallkoj, mashtroj, por nuk e fshet dot të vërtetën dhe nuk i intimidon dot profesionistët që të thonë ato që shohin çdo ditë, dështimin e Edi Ramës me pandeminë dhe sistemin shëndetësor.